Përshëndetje të dashur miq dhe mikesha. Ja kur i takuam përsëri për një video të re të gjuhës italiane. Sot do të flasim për gli antonimi ose siç njihet i kontrari, pra antonimet ose fjalët që janë të kundërta me njëra tjetrën. Për shembull, le të fillojmë. Kemi bello dhe kundërta e bellës është brutto. Pra e bukur i shëmtuar. Chiaro dhe scuro. Cominciare dhe finire. Andare dhe venire, aprire dhe chiudere, sempre dhe mai, presto ka të kundur të piano, ricco, povero, passato, futuro, giovane, vecchio, nuovo, vecchio. Pra, si që shofim, kundur të fjallës nuovo edhe giovane, ka të përbashkët vecchio, pra, së themi si për gjërat dhe për njerëzit vecchio i vjetër. Simpatico, antipatico. Në qoftë se keni ndonjë fjalë që nuk e kuptoni, mund të shkruani te komentet. Dhe këtu kemi dhe familja di parole, pra nga fjala familja, na rrjedh familjare. Nga fjala opera, na rrjedh operaia dhe operazione. Nga fjala lavoro, na rrjedh lavorare dhe lavoratrice. Nga forma nga fjala forma, rrjedh formare dhe formacione. Ky ishte dhe mësimi i shkurtër i ditës së sotme. Ju falenderoj për vëmendjen dhe përpara se ta mbyll do doja t'ju thoja që të jeni më aktiv në kanal që dhe unë kështu të inkurajojmë të bëj sa më shumë video. Dhe tani po e mbyll videon dhe ju duke ju uruar një ditë të këndshme, po ju lej me këtë pamjen, sepse e bëra video në buzë të detit.